Po smërzis për humbje në fëmijëve të tyre ndër vete Bartin edhe Mlefin për drejtsin që suvu që 20 vjetë. Familjarët e dy të rinjëve sërb që uvran më 13 gusht të 2003-tës në Gorazhdec të Pejës, fajtorët si dinende. Kjo mbase ishte edhe arsyeja që më 2019 ata nuk pranuan vendosje në një plake përkujtimore, tek vendi i krimit nga shteti sërb. Si për këtë rast edhe për atë panda në Pej, ku plumbat i morën jetën 6 të rinjëve, Serbia e fajson të Kosovën. Por për këtët fundit qëndrimi disi ndryshoj nga Beogradi, kur presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se s'ka dëshmi që krimi u krye nga shqiptarët. Kështu në shkurt të këtij viti, familjarët e viktimave kreu të shtetit serb ju drejtuan me një letër, me kërkesën për të dëshmuar se kush ka urdhëruar vrasjen e fëmijëve të tyre. Për këtë çështje, prokuroria serbe nisi hetime më 2016. Rrëth zbardhjes së të dy rasteve, një profesoreshe të drejtës ndërkombëtare thotë se duhet të punojnë autoritetet kosovare. Kishme na spasru gjitha dyshimet që aty kanë qenë në këtë rast përfshim disa individ shqiptar. Fajin sepse ato su zgjedhën deri tash, Gjulbehare Bella u alë misioneve ndërkombëtare në Kosovë, unë Mike Ulex, që u morën me to. Pse është në mbyll rasti? Na duhet si opinion, na duhet mi ditë. Ka me thomë që për opinion me dalë në byllet rasti, sepse nuk kemi fakt, nuk kemi prova. Hashim Thaçi më 2016 ishte bërë presidenti i parë kosovar që bën homazhe për fëmijët e vrarë serb në Gorazhdec, ku foli edhe për fajtorin sipas tij të këtij krimi. Këta fëmijë këtu u vrarë nga dora kriminale e jo nga shteti.